Kur nga zgjedhjet për bashkinë e Dibrës na ndajnë vetëm 3 javë, kandidatët kanë artikuluar premtimet e para elektorale. Sherefedin Shehu, i cili është kandidati që gëzon mbështetjen e opozitës, ka deklaruar gjatë takimit me tregtarët e Peshkopisë se puna e parë e tij nëse fiton do të jetë ulja e taksave. So kam luftuar për taksat ulta drejt dashin. Po rrofsh, ata presin me ata. Tash ti do vi që të zbatoj taksat ulta. Qofse do fitosh, do t'japsh aq sa ka logjika. Por ne kryesorja është ti këtu me këtë dyqan të marrësh vetën e parë. Do të mbish peshën si e mbaj, ju peshën si sonë mbaj. Po. Ç'do do? Ky është edhe standardi jon. Ndërsa kandidati i mazhorancës Muharrem Rama, gjatë një takimi me qytetarët në zonën e njohur si Pushalia, është fokusuar tek investimet. Doj që nga Pushalia doli mesazhi më i parë për fitoren time. Ju më njih mua zonë, jam një njerëz që të mbaj premtimet dhe nesër kur të fitojmë bashkinë, do ulmi të gjithë bashkë për çdo hall, për çdo problem, dera e bashkisë, dera e spitalit do të jenë gjithmonë të hapura. Zgjedhjet në bashkinë e Dibrës do të mbahen në 11 shtator. Proces që vjen pas shkarkimit të ishkreut të bashkisë Shukri Xhelili, i cili kërkoi favore seksuale në këmbim të një vendi pune.